Imaginoni, 800 ton mbeti toksike, ton mbeti toksike, po thuaj se 100 kontenjera dalin nga Shqipëria. Askush nuk i ndalon, askush nuk vëre asnjë gjë. Por duhet ndërhyjë një organizatë ndërkombëtare e bazuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila ngra alarmin dhe bëhet lajm botror. Praktikisht këtë gjë nuk e vëre as ministria, as dogana, as policia, as prokuroria, as autoriteti i portit Durrësit, as kush. Në Shqipëri trafikohen 800 ton mbeti toksike dhe as kush nuk i sheh. Thua se janë një çantë, thua se është një kamion. Janë 800 ton mbeti toksike dhe as kush nuk i sheh. Tani, e kuptoni që as kush nuk e besoni gjithë tjilë. Është e qartë që ka një bashkëpunim, e qartë që është e gjithë majoranca e përfshirë. Janë gjitha institucionet që janë të përfshirë atë skandal. Dhe kjo e bën çështjen akoma më alarmante dhe krijon nevojë për më shumë transparencë. Pas si ka ndodhur kjo gjë, pas janë kapur 800 ton mbetje të rrezikshme që po trafikoheshin nga ana tjetër e botës. Dhe që mbi gjithë do rikthehen sërish. Dhe nuk vetëm në fot asgjë. Do rikthehen sërish. Dhe gjëja më e rëndësishme pikërisht do rikthehen në Shqipëri dhe nuk dihet se ku do shkojnë. Por nuk e dim as çfarë janë në fakt. E kuptoni, imagjinoni, se nuk po flasim për mbetje të zakonshme. Janë një ngarkesë prej 800 tonësh që kanë alarmuar vendet, kanë alarmuar botën. Janë në pranie dhe nuk dihet se ku do shkojnë dhe askush nuk i pranon. Tani, nëse gjithë të vënde, Kina nuk pranon, Singapori nuk i pranon, nëse gjitha këto vënde nuk i pranojnë, do thotë që këtu kemi të bëjmë mbeti shumë të rrezikshme. Dhe duam të dinë se qëfar janë. Dhe është e pa pranueshme që qeveria heshtë. Është e pa pranueshme që nuk thotë asgjë. Do të thëjë, është një devizë e famshme në botën e krimit që kur kapet një ngarkesë, kanë kaluar 10 tjera. A mendoni që është ky rasti apo jo? Po absolutisht, po këtu është alarmante, sepse absolutisht ne nuk është e kapëm ne, po. Ne i kapëm të tjerë, se të ishte për ne ato, ne nuk e dim se sa ngarkesa të tjera mund të kenë kaluar, nuk e dim se sa ngarkesa të tjera mund të kenë ardhur në Shqipëri, se kush do t'i kontrollonte, trafikantët që i lejuajnë që të dilnin. Ne praktikisht jemi, nuk dim asnjë gjë, në Shqipëri mund të ndodhur gjithçka. Nuk e dim ku ishin këto plerat, duam të dim. Ku ishin? Dinte njëri se ku ishin këto plera? 800 ton plera toksike që askush në botë nuk do dhe po kthehen në Shqipëri, nuk dim ku ishin. Sa të tjera kanë në Shqipëri? Cilat janë industritë që prodhojnë këto plera toksike? Sa prodhojnë në vit? Si trajtohen? Mos kanë ardhur nga jashtë? Tani nuk e dim. Kush do ta bëj analizën e këtyre plerave që janë në këto kontenierë? Të njëjtët bashkëpunëtorët e trafikantëve që i nxorën jashtë do bëjnë edhe analizat, do na thonë që mos e vrisni mendjen se janë të Kurumit edhe do ja çojnë prapë Kurumit? Mirë, do të shef. Sa të besueshëm janë. Po ky ping-pongu ndjesë ndërpres, po thjesht me që bërmo...